E jo, përshëndetje Shqipe, mirë se erdhët videos, mirë se erdhët Shqipe, te, te një lojë që u quajke Murder Mystery 2, ama kjo është edhe me armë, edhe me thik, që Shqipe tash të jam me një djalin e mixhës, edhe Shqipe kem vendos këtu me lujtën 2 vs 2, atëherë se kjo lojë luhet me, me nderin 5 veta, atëherë Shqipe neve më duhet në në Me nal zonin, se Shqipe na pengon zoni. Lojas, është që na duhet me nal. Edhe Shqipe janë të lujt. Se Shqipe thash dy ose dy më fort me lujt. Se dhe ke vendosi me ardha dhe pe lujë. Tash të tek qyrin kush po him. Okej, okay, që ka hini. Okej. Okay. Shqipe po presim, të vere të hije dikush. Shqipe nuk po hej dikush kërkush. Shqipe nuk po hej kërkush, nuk e di kanë hinë ta ato tjerët. Shqipe në që ke server s'ka ka shumë njerëz. Që i pa ndo, ama nuk e di Shqipe. Presim që to Dhe në sa të vjen dikush, të noli videon Shqipe, dhe sa të vjere dikush, mas nëse të vjere e dhezë. Atëre Shqipe henëm edhe kanë hije dy persona, që Tash të Shqipe të lymë, në përket. Ashtë Shqipe të lymi mirë, vesh të shë, ku jam re. O, qëre ku ka ka kjo. Okej, Shqipe e myta njonën. Okej. Okej, Shqipe, lojën e parë e fitum na. Kështu që vazhdojmë me lojën e dytë. Unë Shqipe e, besoj që hera parë më ka lu që jetë lojë, po jam mësu me lujtën. Se më kam mësu këtë djali axhës. Se ke lon prej mote. O, ka me dek, ku, ku, ku. A mirë me preti, marë. O, e myta njonën. O, Shqipe, e myta njonën, po të shka mytë. Atëherë, qofëm, që të shka. O, Shqipe, edhe këto e metën. Shqe, një me një, me lutë. Ashtë e vazhdojmë, Shqipe. O, Shqipe, në mbrajtë. Shqipe, po të dhe vetë se në metën mu, se këto një herë jo. Ops, në zërë të thikë, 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 thikë. Po. Shqipe, s'besoj që ka me fitu që këtë rund, kjo se e dikim pak i dobët, ë? Dhe dy vs një është mara. Ops. Këtu është një. Okej, njëna e metën Shqipe. O, Shqipe që ko ka ka këtë tjetra. O, Shqipe. Po metë. Shqipe kë e ka lut ma herët, po edhe ma i dobt son është. Nuk e di Shqipe pse ma i dobt. Nuk e di Shqipe pse çkash. Shqipe unë këtij po i thom kur kur të afrohet, për shembull kur të afrohet me të thik, apo den? Okej, kjo është Shqipe e myti. Ama i thash Shqipe kur të afrohet një person e me, me të thik, apo den? Okej. Ruj veç pak se na ardhën. Shqipe, na morën rundin e tretë, që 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 me bon, na morën rundin, s'kem ça bojmë. Ku ka në mërë? O, qyre Shqipe. O, ka me mvro. O, ku ku, qyre ma kjo? O, o, rrynë sa bo hije. Bravo. Shqipe, shqipe. Kjo din me, kjo din ma mirë në alti. Edhe unë di mirë në alti, po. Kjo ko mundësi që di edhe ma mirë. Së di. Me ke shqipe që të ka kjo. Shqipe, pak rana, shqipe. O, oh, edhe një rund shqipe na morën. Valloj shqipe s'bam një alon, se edhe një rund edhe na fitun këto. Jo më fort. Prit, prit, mos u nis përpara. Po prit me mos u nis përpara. Po mos u nis përpara, më. O, shqipe më ka trishtu që O, shqipe i myta dit. A, shqipe rund, runda fundit, do të mi mujt. Ka janë, mër. Veç pak më mos i bën për se na zonë. O, oh, qëra marrë far kamperi. Hini marrë thik. Dush me këty. O, far kamperi, o shqipe që ke. Nëse po, shqipe, shumë po ko kamperi në që këtë lojë se... Okej, jo, po. Shqipe po ko kamperi shumë këtë lojë se... Na po ju bojna push. E kjo do një që së më i thamë. Mos bën push, se push kur bën hup. E priti, e kur bën të push, i mysim. Ama kjo jo, hajde. Ku e të lumë, mërë? Hajde mërë këtu. Ku je mërë? O, hajde këto në tjetër mërë. Në në tjetër. Hajde mërë këne, mërë pa këne. O, shqipe, pak pi foli ti me orë të nejsë, s'po nin. O, shqipe veç qëto ka peshone, pas mi mi hup, ja, s'ka. Hajde mërë të hyn dikush kënej. O, pa një di veta me gjistik. Hajde mërë hyn dikush. Shqipe, këta po rrinë deri në fund, në sekondin e fundit po dalin. Shqipe që ke rip Angel Floppers Kur po e dikush që po jenë shpejt të një Okej, qëto Shqipe ma mirë është Ridge Okej, Ridge Qka më pa shqipe Ridge që është është ma e mirë edhe ma e fort U, shqipe qëto po na U, shqipe qëto po na po na po na sos kanë ore Ku, ku, ja Që më farë njerëz Shka në të karaktera Shqipe nuk i di as vetë se çka janë të bon. O, na erdhe. O, ku, ku. U e myta njonin. U me të dhe që tjetër. U, ku, ku, që me kohan. O, e shqipe e mete. O, që ki shqipe është shumë i fort. Po, është betë që ki verë. O, sa i shpejt, o, lo. Kënë sekund pi gjunë. Dy, tre sene. Shumë i shpejt. Nuk e di. Oh, oh, ka kujt me gjujt mërë. Ja, shqipe që thëna pa hanë. Sus, bile. Kuku, shqipe, po të fort. U, me mujtë me mujtë qatë kuqin, mirë. Oho, e me të këto shqipe. A, po. Shqipe na mujtën, garant. E me zero, me zero, me katër, janë shumë. Ja, mërë farti. S'moj me mi shqipe. Që njënë në ki? Okej, shqipe kjo e myti njënën, e ata sh... Bravo, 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 bravo. Shqipe i myti, dytë, vese vetë, ke? Shë shqipe, bravo, mirë. O, shqipe shko. Shqipe hupi, hopa, dytë. Kështu shqipe lutem të loja njëna nuk po njëna fiton kështu shqipe nëse doni me pa kësi video nëse doni me pa kësi video lutem Murder Mystery kështu që bëni shqipe like subscribe comment edhe shihemi videon e ardhshme.